ishte tashme nëpërmjet ekranit të Top Channel, siç e dini, jemi në këtë djelë mbrëma për t'ju argëtuar me Falimit. Unë, 5 aktore dhe një ftuar i mrekullueshëm për mbrëmjen e sotme, do t'ju kënaqim me situata të larmishme të improvisuara këtu në skenën e Falimit. Dhe kur e them këtë, më besoni ju që jeni këtu me mua dhe ju që po na ndiqni, mos i realizoni situatat e vëna në skenë nga aktorët e Falimit në jetën tuaj të përditshme, sepse nuk është një gjë as pak e mirë. Po ja them një shembull, unë duke ndjetur në prova me aktorët e Falimit, kam huazuar pak humorin e tyre dhe në një situatë kështu mendova, okay, të bëhem pak fani dhe të them humorin që e kam huazuar nga aktorët. Por çfarë më ndodhi? Ai tjetër mendoi që unë isha tërësisht një bjonde e vërtetë. Ju betohen. Dhe mund të ishte thoja, po në fakt kjo nuk ishte një mendimi im, unë e kam huazuar nga aktorët e Palimit dhe ai prapë se prapë nuk e besoi. Kështu që qëndroni larg aktorëve të Palimit, unë them që të iki me vrap drejt vendit tim për të ftuar aktorët edhe të ftuarin e mbrëmjes së sotme. Dhe ju a dini që kur bëhet fjalë për aktorët, ne kemi një nof për secilin prej tyre. Ne ja nisim me muzikën, nuk po e dëgjojmë muzikën e aktorëve. Okej, okay, pesimisti, Jorke Broka. Spirituali, Erblin Bajko. Fat Sjellësja, Ana Islika. Bajko. I preferuari, Aleksandr Grami. Inteligenti, Roland Saro. Erdhën me shumë zhurmë si gjithmonë. Me gjitha të për para se të ju apë vëmëndjen tuaj, unë duaj që tëftoj tëftuar në përmbrëmjën e sotme, është shumë sportive, shumë humoriste, ju e keni njohur, e dini, e doni fort e di, po duja them pas pak sekretin. Me krahapur. Me krahapur të gjithë, me krahapur, ajo është Sharmantja Vikena Kamenica! Shumë e bukur. Jo, jo, do e marr me vete, do e marr me vete. Urdhëni, urdhëni. Me ti do e marr. Je sigur? Unë çova gjithë. Do ja sjell më vonë, do ja sjell më vonë. E jam me mua Vikena. Ky është vendi yt. Faleminderit. Do kemë vendosur një vend special dhe jo më kot, sepse dua që nga këtu ta realizojmë intervistën me ty dhe një lojë. Aktorët e Palimit, siç e pyet, të duan shumë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që ja do të lëshojnë vendin askujt, se e duan vetë atë kulturën e parë, të gjithë. Por unë dua të di pse të duan kaq shumë, çfarë u ke bërë? Nga hera e fundit okay. Një përshtypje kaq shumë mirë. Unë është hera e dytë, normalisht që unë marr ftesën për ke Palimit dhe e pranova direkt. Thashë edhe po të kem në impenjim tjetër, do bëj diçka që nuk do ta hum, sidomos në momentin që është rezervuar për mua kjo natë. Faleminderit, për ne është kënaqësi të kemi. Faleminderit shumë për ftesën. Por më tepër, tashmë ne jemi miq. Sandrin e kam nga më të preferuarit. Nga më të bëshmi. Vikena, kur të kam këtu, është e pa mundur mos të pyes edhe për projektet e tua, e di që ke shumë projekte, shumë punë në teatrin e operas dhe baletit, me gjitha të do doja dija, a ka i projekte të reja edhe në fushën e televizionit, së të shoj që je aktive edhe në pjesën e ekranit? Jo, asnjëherë nuk e kam darë mediat dhe normalisht ekranin, unë jam e dashuruar një moshë shumë të re me ekranin, ashtu si dhe ty, Luana. Po. kështu që në momentin që më bëhen ftesat edhe për projekte, normalisht dhe për propozimet mijat, unë i mirë pres pa diskutime dhe jam gjithmonë aktive. Në teatrin e operës, pa diskutim, programi vazhdon, edhe pse neve në këtë vit futemi në rekonstruksion dhe do kemi përshtatje të aktivitetit tonë në ambiente të ndryshme, jo vetëm të Tiranës tashmë, por edhe të Shqipërisë. Qartë. Dhe janë projekte të bukura. Mund të startojmë, mezi presim starton me një koncertimin të vërtet. Okej, të naftosh francez, po shumë klasik. Ju e sigurt që do vini. E morëm dhe një ftesë live këtu nga Vikena Kamenica. Me qenë se ju nuk të leni të bësh asnjë lloj interviste, a keni pyetje ju për Vikenën? Po, kam unë një pyetje, po kam unë një. Hajde Erblin. Nuk e di sa do i përgjigjesh, po unë po e bëj. Tani unë po shoh edhe kamera, nuk e di. Mund të kthehem unë me ska problem. Super Erblinin. Nuk po ja kthejm pa kurrizin, jo shumë. Vikena. Po. Je shumë e mirë. Kjo po që ishte një pyetje. Një pyetje. Ishte pyetje me spec. Okej, dhe një nga Jorke. Me spec. Me spec. Si e ndron një poç, një soprano? Me që po më drejtohesh mua, do të thuash një mezzo soprano. Mezzo soprano e di, dhe ja soprano. Por nuk do të ndihmon dot. Vikena, mund ta mbylli me një pyetje finale, lutem? Patjetër.
Mirë se I kanë kthyer pyetjet në fytyrë çuditse. Hartoretan. Mirë, vi kena arsyeja pse ta ula këtu, që t'i japim pak ritëm se duat të fusim më një herë në një lojë. Është kjo loja që do bëjmë së bashku, quhet në një mendje, quhet e tillë sepse unë dhe ti duhet të konektohemi, të lidhemi në një farë mënyre dhe për këto na duhen këto dorezat. Pra, një dorë me ty, në një mendje me mua. Au. Dhe unë në një mendje me ty. Ti vendosat e dorën, kjo nga bëri lidhjen, tani okay. Si funksionon. Në këto zarfat kam kategorit të ndryshme. Mm-hmm. Nëse e hap dhe për shëmbull është emri kafsh, nëse unë numëroj 3-2-1, në të njëti moment duhet të themi të njëtin emër kafsh, dhe këtu e realizuam. Nëse ndodhë që nuk e themi, kemi 3 mundësi. Për ta thënë, qojmë nëse kemi mundësi të jemi në një mendje në të dyja, e di që është provë dhe për ty dhe për mua, sa sonë se kam parë, por qojmë nëse jemi në një mendje, unë dhe Vikena. Jemi gati apo jo? Gati. Okej. Stin, 3, 2, 1, verë! Vena! Bravo! Dorën të! Jemi lidhë të para. Ecim, kemi një minutazh. Ditjave, 3, 2, 1, e prende! 3, 2, 1, e ide! 3, 2, 1, e hëndë! Emision në Top Channel. 3, 2, 1, palimit! U dinte, ngjyrë. 3, 2, 1, e kuqe! Okej. Numër. 3, 2, 1, 2. 3, 2, 1, 5. 3, 2, 1, 1. Nuk e gjetëm. Shtet. 3, 2, 1, Belgjikë. 3, 2, 1, Paris! U, Paris, France, e kisha fjallë, se më keti Parisin me ndje. 3, 2, 1, Macedoni! Oke, ngejli, jo nuk është. Ska problem, e kalojmë, shpejt më sumpim minutajën, pjesë trupi. 3, 2, 1, krah! Pa! Qa fillim vitit o kemë unë. Veshje, 3, 2, 1, fustan! Normal, po jemi femra! Kafsh, 3, 2, 1, qen. 3, 2, 1, luan. Pull. Pull. Heci, Vigena. 3, 2, 1, majmun. Qen. Gjell. Gjell. 3, 2, 1, gjell e patate. 3, 2, 1, gjell e bizele. 3, 2, 1. E gjeta një. 3, 2, 1, kam e lakër. Po, përte në hodër. E përisha. Okej. E ta është pullën unë. E te pullën. Okej. Mendo një tjetër. 3, 2, 1, shqiponjë. Për pak. Në thoni një shpëndi. Okej, me kaj. Në thoni pullën prapë. 3, 2, 1, pullë. Unë të ashtë të themi pullën prapë. Okej, hecimi një tjetër. E në guzhine. Au. A i njëfni? 3, 2, 1, pjata. Garuzë. 3, 2, 1, pjata. Pra, pjatë, desha me thënë prapo, zotë. 3, 2, 1, piru! Piru do fërë, në faktë. Pse të të folë? Piru do fërë, piru! 20 sekunda. 20, ekip... Sa keni vënë mërë? Ekip futboli. Opa. Si e, jemi e me... 1, 2, 3, Milan! Inter! Juve, juve! Okej, unë nuk di Marina. 3, 2, 1, juve! Bravo! Edhe një të fundit. Jo, juve. Film shqiptar, 3, 2, 1, me Mozart e Sica. Bravo! Ka që ishte koha, Vikena. Po si ja dollëm? Si ishim, gjetëm shumë apo jo? A ishim me një bëndi me Luanë? Okej, gjetëm gjitha! I të vojë e vetës të da ishtë do? Për fundimisht, jeni në gjendje të letore mëndje. Ishim në një mëndje, si ishim. Si ishim, dhe një diku ishim, dhe një diku ishim. Ishim. Okej, Vikena. Ngrihemi në këmbë të dyja, që ndrë me mua këtu në mes të skenës, për shkak se do të kalojmë tani tek një lojë e re që vjen për herë të parë në fakt në Palimit, por ti do jesh pjesë e kësaj loje, kështu që po të mbaj këtu dhe nuk po të ul. Një lojë që quhet ngriva shkriva. Ajo që kemi luajtur ne? Jo. Jo, sepse këtu në Palimit nuk ndodh asnjëherë që një lojë që ka ekzistuar të sillet njësoj. Këtu gjithmonë do jetë gjithçka ndryshe. Shkriva ngriva? Jo, nuk është shkriva ngriva, është një gjë tjetër. Do më thënë, paka shumë është ashtu, por me lejoni ta shpjegoj. Si funksionon? Ti u them ngri që ta shpjegoj, apo nuk do flisni? Nuk do flisni. Ngri. Shumë mirë. Atëherë,
Do vendosim gjithë në mes dhe dy aktorë që unë do i saktoj me një situatë të saktuar nga unë, do fillojnë të inskenojnë këtë situatë derisa unë shkri ti se ngjen ashtu. derisa një aktor tjetër të thotë ngri. Në moment që thonë ngri, ju do jeni stop kamera, si e thoni ju atë fjalën. Ai do vi dhe do shkri njërin nga aktorët që është aty në mes dhe me tjetrin do krijoj një situatë të shpikur ose të ndryshe nga ai, okay? Okay? Me këtë lojë do luaj dhe Vikena, është pak e vështirë, megjithatë shohim se sa do situata do shpikni. Asgjë nuk është e vështirë. Asgjë nuk është e vështirë. Bravo, kjo quhet ngriva shkriva. Mirë, jemi gati për ngriva shkriva të gjithë në mes të skenës, bashkë me Vikenën. Okej. Okay. Atëherë Vikena që ndronë në rreth, sepse të pari që do nisin janë Jorke dhe Sandri, do t'jeni në mes, dhe situata për ju është... Këtë vetja si në ring. Po bëni aerobi. Aerobi? Po. Au. Atë të kene vojë, Jorke. Bashkoni pak. Hajde, profesor. Hajde, me zyshën. Gati. Fillojmë. 3, 4, 1, 2, 3, 3. Aaaa! Shkri! O, përdo! O, nuk isha unë! Ngri! Shkriva! Nga koja ermi! Ngri! Shkri! Ha, e kam të si? Më majtas! O, për të si? O, për, aty ku e kishe! Shkri! Më ndaj! Më ndaj! Si shë gati, si shë gati! Pa një herë, një herë! Mbaj duart mirë! Një, dë, tre... Greqi! Shkri! O, atë ka qa vidën treshe! Ka qa vidën treshe, pra! Oke! Aja, që do të fekëtë! Meriti! Gri! Vikena e tha. Vikena e ajde. Qi? Mos bëj shumë e por. Mos bëj shumë e por. Mos do mere me ty të gjithë ditë në zonjë? Po mirë ma... Faturën e more? Jo, faturën e mora, po ti... Më këthesh mua... Si ishën, si ishën. Jërë më thua po ne, jërë më thua isha. Zvjetë turë, pëske lekë për autobus. E, po gjithë ty e qurë mërë dhe më vjetë mu me këtë... Qi? 3-4! E ka trofa, e ka trofa, e ka trofa! Shri! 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 Ja, doktor! Ja, sluta! Prekër se... Nuk... O, së ka qa dhëmbin... Shri... Ha, ndiza. Ha, më ndiza! Kam frik! Më ndiza se s'ka si gjë, se qëri është... Shri! Shkri! Si karton të vëzhmi! Su futa kishma! Jasht! Si karton të vëzhmi! Gri! Shri, atere, duhet të shkosht të ndezësht flakën olimpike atje. Atere, drejt! Drejt! Gri! Shkri! Majtë... Drejt! Edhe cik majtë të ashtë i shtrydhe! Edhe njerë! Shkri! O, djali, djali, timoni mbajt kështu, djali. Që është kjo timon këtu, djali. Kanë të gjithmon po bimë në masi edhe më... Që është kjo timon, djali. Atere, kjo është pozicioni. Mund të rishë dhe pak për para. Fantastika. Fantastika. Jura, gungu. Okej, tani mund të ameni Vikenën me vete. A, mund të ameni. Kushtë ullet. Oke, jo po të gjithë. Si sharash. Ja pra. Ashtot. Ka shumë hapsirë. Të ne ka shumë hapsirë. Rilirësëm, shtriju sa gjatë e gjërë. Si pa të rëndosh aty. Ashtu, mund të ulleni mirë, 4-5 veta. Mos të largoni, se që kam shumë me. Vikena, asë të duke loja. Qalohem. Ju të shkriva, shkriva. Fantastike, unë e shiova e shumë uroj që publiku edhe nga ekrani ta këtë përjetuar po e shmirë. U argëtova pa matë. Êshtë vështirë të gjithë situata? Pa, pa, pa!
Vetë bo me rap, ja shumë mirë. E ti në krye përësin, se i pa nga pujtë që keni. Tani, do luajmë një lojë që e luajtë në fakt në puntatën e kaluar dhe rezultoj shumë e sukseshme. Aktorët nga shkrinë se si e realizonin makaronat. Në bani mëndë qëfar bënë madhë makarona? Sa pis u bënë të gjithë? Do bëjmë pis prapsët? Jo, jo. Sot keni një situatë ndryshe, një situatë romantike. Bëjtë fjalë për 2 në 1. Okej, në 2 në 1 do ju vendosë në një dark romantike. E të ndryshe desi, e të një të rindë. Dhe kush do dali në këtë dark romantike të gjithë? Por tani do ja shpjegoj se si. Erblini dhe Jorke jeni burri. Ah, thashtë e ishim dark romantike. Ja, nuk jeni u të ty. Në përqe, po tje e hëndrë një këshyshe. Jorke, ti pën Duart. Duart. Duart, po. Ja ka marrë Vikena dhe Ana, normalisht jeni grua jam. Por Ana pën Duart. Unë bëj Duart e Vikenës. Duart e mja. Landi dhe Sandri, ju jeni kamarjeri. Sandri, Sandri pën Duart. Ja, sa kemi rogën, e? Me sigurime. Sa e doni? 200.000 lekë. Mire keni ajë. Sa pretendime kemë. Bëni gati? Shpesh. Po bëhemi ne po. Ejs, mbo kjo bluza. E mua nuk më bënë, është një masë e vogël. Edhe kjo është e vogël. E, si t'ja bëhemi, s'mbo asë mua kjo. O shok, s'mbo bluza. Qa dënë, s'ka që mëja, atyre. Shive, ishe. Si qëtë misë është ekstra smonë. Një sekundë, mi shpirti. Ja, shpirti. Oke, jemi gati. Shpirt, unë sot doja të veja Suze Djeli, sepse ti po shkryqen dhe natën. O, me emocionove, kani me emocionove. O, ti quno, i ka nevë, i ka nevë, s'ka ftu njeri? Jam kamarjeri. A, oke. Pese mund t'ju shërbej? Kamarjeri. Në silë qëtë kesh. Jemi për një dark, jemi për një dark, jemi për të dy. Në një ishë. Më këtë se... Nala tjetër. Nuk e di, mua për më hajt pak, po jo shumë, se nuk duha të rëndohë. Edhe unë me një të një ideja, do duha dhe të pilim diçka, që ose do është mundur diçka që... Në lokalin tonë do të gjeni të gjitha. Makarona me 4 djathrat. Falimderi. Salata... A la majoneza. Salata që ka e shpis. Po, pa tjetër. I kena të bachës, i kena tonat. Êshtë tradicional, është këshu me duar, hajt me duar. Hajt me duar, e? Absolutisht, këto hanë me thik, me pirun, me facolet. Këtë së thikën, se... Po. Atër, me lejoni t'ju jap edhe një pjatë tjetër makarona. Edhe një pjatë tjetër makarona. Një pjatë tjetër makarona nga më të mirat lokaliton. Shërbimi është për kryer, apo jo? Shumë doja të përbëjtë nga tradicionale. Tradicionale, po t'u edhi që unë nga mbajtja e thojnëve, si që shef thojnë të mija, unë nuk mund të ha ushqimin me duar. Se më mbushen thojnë me salatën. Atër mështë të gvitur. Erblin, më ke mërzitur shumë. Me këtë zjetë, urdra. Urdra. Për të pirë. Mjarë për intimitet këtu. Për të pirë. Po, për të vishë nga smosh, tërkohën, tërkohën, ti do t'i gjojur? Okej, për i silë një verë. Dakord? Nasë t'i shkave. Shpirë, të ljudëm, a mu shumë në tanë? Jo, fare, fare, mos më ndro mua betin, po të temë. Mos më ndro mua betin, të pak në të pyesja. Okej, po mua për më hajtë shumë dhe për duha të provojt një shkave. Se ne kemi ardhur për të folur, në fakt. Sot, kemi ardhur për të folur, kemi gjëra për të folur bashkë. Dashuria fillon nga stomaku, apo jo? Shtakimi i parë, dhe gjete këto restorant? Mos më ndro mua betin bo longer, se s'kemi gardhur për të... Qëtësi, s'kam filluar akoma. Suspans, hapja e verës kërkon intimitet. Kujdes, pop. Edhe sotris. Aty, mutani, pop. Në lutë. Arti sotri. Shërë në furtë të zemë! Shërë në furtë të zemë! Të ludëm, zotrit, të ludëm! Të ludëm të shi, jemi të dashuruar, nuk po munduam të mbush mundin! Jo, bëfshin mirë. O! Këto më kajona të kanë shumë të mirë. Do doja... A, po kap që? Më falli, ju bëm punë me nuja? Më të shërë! Do një të shërë për jo, se kallën! Më falli... Pa i më qërën e së të mund! He, të të mund! Shkjerë. Me lejo të të prek pak dorë. Ja me mërzitur, jo, mos pa prek dorë. Me lejo të të shqip pak makarona, që është shpirt. Jo, ajo është pika. Pak verë? Pirurin është. Pak verë? është pirur. Okej.
Më lejo të shej. Jo, jo, të lutem, jo, jo, të lutem. Jo, nuk mundem, nuk mundem, tash nuk mundem. Më pështoj rezia. Atë mund si ti. Çfarë restorante, më pështoj rezia tash. Pse këtu gatuat shumë mirë? Marti ti ato, do. I kisha ta fus me çiri kokë tani. Kam 3 ditë që e kam mësuar këtë për, më falni. Të kujt falje për këtë djalin, por më lejo ta. Më lejo të ndes të Nuk ka qiri aty, nuk shoh mirë dhe nga afër. M'falni se kam haruar një domate dhe një ulli. Po kujdesem. Ah, okay. Okay, faleminderit. Mund t'ikësh tani. Më lejo të ndes pak qiri dhe pak atmosferë. Bën mirë ta ndryshosh gjithë situatën sepse ndjehem shumë keq. Jam shumë e mërzitur. Po pse? Dhe ti s'po vonas një gjë për të ndërpres pak, më falni. Si jemi, më pëlqen shumë këtë djalë. Oh. Jo, po ja ndërpres lojën. Se është e pamundur që ta analizojmë këtë lojë pa bërë kaq shumë rëmuj. Sa sistemohemi ne, pak shkëputje, mos u largoni. O zot. Paguan. O zot.